Sipas autoriteteve palestineze të mjekësisë, të paktën 32 palestinezë u vranë nga ushtria izraelite në mbar Gazën deri në mëngjesin së shtunës. Ushtria izraelite tha të shtunën se vrau një palestinez të akuzuar për përfshirje në sulmin terrorist të Hamasit në 7 tetorin e vitit kaluar dhe se po heton të njoftimet se individi ishte punonjës i organizatës së ndihmave World Central Kitchen. Organizata me qendër në Shtetet e Bashkuara pati njoftuar më herët se tre nga punonjësit e saj u vranë kur ishte goditur një makinë civile në Kanjunis. Ndërkaq ushtria izraelite njoftoi se avionët e saj goditën vendet e kontrabandës së armëve të Hezbollahut përgjatë kufirit të Sirisë me Libanin. Sulmi ishte testi i fundit i një armë pushimi të brisht disa ditor që ndali luftimet disa mujore mes palëve, por që është shoqëruar nga shkëmbime zjarri sporadike. Përshkallëzimi vjen pasi udhëheqësit e Hamasit pritej të mbrinin në Kairo të shtunën për bisedim armë pushimi me zyrtarët egjiptianë. Në qytetin e Gazës, banorët e lagjes Sheikh Radwan u rikthyen për të pastruar ranojat dhe për të nxjerrë trupat e të vrarëve nga një sulm ajror izraelit i bërë në orët e para të së shtunës. Sulmi ajror goditi në një godinë apartamentesh duke vrarë 10 civilë. Sipas banorëve, aty jetonte një familje që ishte zhvendosur nga Xhabailia dhe kishin gjetur strehim në godinë. Nuk ka vend të sigurt. Banorët bombardohen në shtëpitë e tyre, në tregje, në rrugë, në shkolla. Ku duhet shkojnë këta njerëz? Nuk ka asnjë vend të sigurt, thot pronari i apartamentit të goditur nga sulmi ajror. Pjesë të mëdha të Gazës janë shndruar tashmë në rënoja. Jeta nuk është e mundur këtu, është një ferr. Përveç se që nuk ka spitale ku të dërgohen të plagosurit, nuk ka as varreza për të vrarët, as nuk ka njerëz të aftë për të tërhequr trupat nga rënojat. Gaza po shkatërrohet, thot zoti Al-Zatuneh. Sipas zyrtarëve në Gazë, fushata e Izraelit ka vrarë të paktën 44.200 persona dhe ka zhvendosur gati të gjithë popullsinë të paktën një herë. Lufta u shkaktua nga militantët e Hamasit, të cilët sulmuan komunitetet izraelite në jug të vendit 13 muaj më parë. Sipas autoriteteve izraelite, ata vranë 1.200 persona dhe morën peng mbi 250 të tjerë.